Gjobat për parkim janë kthyer në një dhimbje koke për drejtuesit e mjeteve në kryeqytet. Armata e policisë bashkiake e ndihmuar edhe nga policia rrugore, prej muajsh po bombardojnë qytetarët me gjoba, kryesisht për parkim. Aksioni është koherent në çdo lagje dhe rrugë të Tiranës, sidomos në zonat ku gjetja e një vendi parkimi është misioni pamundur. Syri Televizion bëri një vëzhgim në rrugët e kryeqytetit dhe me sy të lirë dallohen efektivët që shpërndajnë gjobat nëpër automjete, njësoj si punonjësit e shpërndarjes së fletpalosjeve të reklamave. Sipas disa statistikave të publikuara ditët e fundit, gjatë vitit 2021 në Tiranë janë vendosur plot 389.996 gjoba parkimi, 329.334 prej të cilave nga policia bashkiake, ndërsa 60.622 janë vendosur nga policia rrugore. Këto gjoba të majme rëndojnë akoma më shumë xhepat e qytetarëve të prekur thellësisht nga efektet e krizës, si pasojë e rritjes galopante të çmimeve.